Vai, e ka për e ardhin. Nga... O, su stresojnë. Jo, stresojnë, po nuk e di njerës të tjilë në shpi. Ku jetë ti ka skena turpshme, atë provokon ti. Ishe nëzirë një pikë mirësi. Se malë, njerës të tjilë shpi, gjithë shpi e ku në rësa njerës të tjilë shpi. Qa vëndizure? Gasi, shdo njëri duhet masi gabimet e veta. Është mirë që çdo njeri të masi gabimet e veta dhe mbaj përgjegjësi për gjërat e veta. Se kollaj duhet të jesh euforik, po pastaj euforia nuk të nxjerr në vendin e dur. Kështu që gazi përpiqu ti. Ha? Çdo njeri duhet mbaj përgjegjësitë e gabimeve të veta. Vetëm ti merr me qetson. Unë të qetësoj se atje kishte vajt nxehtë dhe mund kishte ndodhur edhe në një traumë. Pikërisht. Se ti sishe. Unë nxefa vajtë. Nxefa të masa po super dorë. Të ndodhin gjyra tila në një shpi në mëngjes, para se të hasë në gjesi në shetë meshe. Po tem, Inisa është pa të lërush me fare. Po dhe ti shi, tua skizofrene nuk të ndërën. Frene dhe ajo nuk është gjemë. Ndërsa unë të them, mos më ndërhy në momentin që ka tre vatra tigani dhe e imja është plot vajtë nxehtë dhe më shtyn tiganin, kur të shosh pamjet mund të vjasë. Nuk të ndërhyva në situatë, po ndoshta fajin që ishe ndërhyva dhe në momentin që doja të të mbaj aty. Po ti për njëzin xhir, ti për njëzin xhir, më ke marrin atë edhe as nuk do të dëgjosh. Kam treguar veten, po unë serova me ty me Riola. Çfarë kam treguar që zgjodha në njëzin xhir? Edhe shkon Nuk dua fare të shihë. Jo, mua s'më pëlqen kur thua po e kam thënë termin skizofren, një personi që tigani im është me vajdi. Çfarë janë këto terma më Jola? Çfarë janë mora ka pak? Mora ka pak që ajo të mos bëhej me vaj, ndërsa ajo më shtyn mua tiganin. Nuk është momenti. Nuk po justifikoj nisën mos ma merr kështu. Po themi Nisa, ka mundësi se më të zot flas. Inisa, po vetë thua Inisa. Nuk është gabim kokë e këmë. Në momentin që kam tiganë, nuk dua ta diskutoj. Do shifet dhe kaqë. Shkaku me gjithë po qesë. Ti vazhdo, bëjt dërdër në veshën tim, se ty të vëcoj kaqë. Ti vazhdo të qëtë papësha të bëjt dërdër. Edhe pushos e në atë. Ja përmënda dyherë kujdes me tiganë. Po kjo dërdër këtë të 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 Pa Igor Romeo, i bën ai gjë tjetër për vetë. Çfarë do të futesh mes me atë gocën? Çfarë do ti? Çfarë do të futesh mes me atë gocën? Çfarë të duhet ti? Edhe mu çfarë të ndoj shefi, vazhdo tash, hec. Kaq. Se na tek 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 më vesh. Vazhdo. A di të bësh ai gjë tjetër këtë shtëpi përveç sa të merresh me mua? Hajde, po merr me ty. Mos u merr me atë gocën. Pa Igor Romeo, kush je ti? Më tregosh mua çfarë duhet bëj. Kush je ti? Mos u merr. Kush je ti? Më tregosh mua çfarë duhet bëj. Ti përdor edhe shprehjet e mia, e kupton? Ti s'ke më fjalor sa që edhe shprehjet e mia i vën gojë dhe i artikulo. Këtë ditë bësh ti. Morë shprehjet e gjithë secilit, më të mira të gjithë secilit, edhe ti vesh gojën tate. Ja këtë ditë bësh ti. Ongjëlli i paqes. Ongjëlli i paqes. Pa Igor. Pa Igor më. Ik, bëj na gjë të mençme. Tregon, trego burrni, mos trego skuvlik. Kaq. Është mes me edhe shumë bakë. Pa Igor. As ja vlem humor me ty më. Kështu që stop me mua, vazhdo jetën. Vazhdo jetën mbi ndaj një kështu gu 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 gu. Edhe bëj sigurinë imi, kaq. Stop me ty. Aq, kaq kish. Po shjo me na një kërm anë, do bëj. Ma thoni që është të ku po më ça zemra. Na, lodhen kohën, janë po termat këtu, si pa të keq fare, kalojnë buke djath situatat. Po, sa falso është. Kalojnë buke djath, jo mërë jo, aty, kokës, ding, ding, ding. Pa tjetër, pa tjetër. Po ma, këtu të ofendojnë sytë, thojnë të funi, qasë të thojnë, është normale, se në fund ditës është lojë, edhe ne duhet jemi atakus nga njëri tjetërit. Jo ma jo, këtu ka regull, ka regull dhe pik. Ka regull, do më respektosh, se du unë, po së deshe hecë. Baroj së të e, aty për pak mund të derdhesh invajrat e dreta nga të ty anët dhe kjo nuk është normale. Të bëjnë shpat me vaj. Qo kjo punë më?
Nuk e di juve si nuk mbani qëndrim për situata kaq të rënda. Çfarë qëndrimi më i mirë? Çfarë do? Po sikur të kaloni në Plagosje këto dy vajzat. Duhet qetësojnë ujrat një herë. Ai ishte ti aty se ne si. Po isha, unë isha. Unë qetësova, vetëm unë kam qetësu për momentin. Sa i qetësoj situatën. Po se po mos, jo unë qetësova se thash po bëj deri, po mos ishte merri. Po prindërve është pa tolerueshme fare. Prindërve edukata që kam. Pa nuk kam ti askush për të treguar edukatën dikujt tjetër. Po patjetër. Kjo është të mërshme. Jam, jam. Nisa. Jam që shkem me të. Jam që shkem me të. Ashtu është edukuar. Nuk ka të duhet. Se përderisa është edukuar, ti sillu me edukatën të brenda. Mo drejtua mua. Mo drejtua mua. Mo drejtua mua, se cili tregon edukatën e vet. Po edukatën e vet. Po unë jam shumë kam su prindrit. Si thash prindrit, kështu të ka. Kështu je edukuar në familje dhe si të kështu të kanë. Po jo. Jo e super mega gabimi Nisa. Dhe për këto gjëra as nuk tolerohen fare. Po do dalin fjalit, do dalin fjalit. Do dalin fjalit, do dalin. As mos se një pytje bëra nga 7 etiketime që bëjnë zonja në fjallë. Po, siç nuk është fare normale, ajo që arto t'u. Me dhunën e saj verbalit dhe me dhunën e saj fizike. Pa tjetër. Pa tjetër. Ti gazo mos na rysi shumë se s'pyti një rrisa mori njëri me. O gazo, po pëse më nuk dej njëri të majtë. Do t'marë lejë, më të krasë. Po gjithë më në kapeni me kapë thejnë. Po si nuk dej njëri me t'i bikokës, njëni dhe tjetëri. Ika, ika. Gjurë, edhe nga rruga. Ti gazo, ti gazo, e. Gazo, gazo. Ika. Bo fema si latë. Gjurë. Mos falë se ka i këtrurë. Ma i anjuna tjetra. Mos falë për se ka i këtrurë. I fut qame në e, thot përste pëse më qave ti. Ajo, shkaku është, nuk është pasoja. Edhe kur bëhet krim, shkaku shivet, nuk shivet pasoja. Po mirë, edhe pasoja nuk është të ndërë. Jo, s'ka, pasoja shivet më. Tjetri qa s'to, qa i bjet i ti, që kështë i bishe? Po pa tjetër, po i prëndon dhe fmishe. Po e e prënda këtu se ti përmëndës prindit jashtë. Jo, edhe, a, pëse këshu orientohet gjë, ja? Të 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 avrasim, të të bëjmë. Jo, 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 ka filter. Pse, ku shi e ti që më përmëndë prindit mu? Pa tjetër, më jam shumë dakord. Rjerë shumë që i fundë. Pse është vetë kontroli, pra? Pse është pjekuria? Pse është gjëja? Ku je ti? Filtra është, cilë është filtrja, që qa që kështë të bish, që të ndëron ti, që ti për më kese aji, shkoj i bi, këtë shumë ljep një, jo se bëj, unë nuk shkoj i bi, unë nuk shkoj i bi, jo unë nuk shkoj i bi, unë shkoj i njëroj, shkoj, më bje,